Shikues të ndëruar ju përshëndes. Kur Xhirohej një film është një nga filmat e shumë të regjisorës mirënjohur shqiptare, Gjenfise Keko, që sonte do të shfaqet në RTK. Por, para transmetimit të këtij filmi, në përkujtim të regjisorës, do të flasim me ambasadorin e Shqipërisë, zotin Qemail Mingjozi, si dhe regjisorin Afrim Spaiu. Faleminderit për kohën. Dhe mi shtërdhët në studion e RTK-s. Zoti Mingjozi, po e filloj me ju bisedën. Sonte do transmitohet filmi Kur Xhirohej, një film i regjisorës në fjalë, filmi prodhuar në vitin 81. Fillimisht, cili është bagazhi i regjisorës? Desha shto diçka sot mbushën 90 vjetë nga dita e lindjes e regjisorës Gjenfise Keko, një personalitet i pa diskutueshëm në fushën e kinematografisë shqiptare, të paktën për një periudhë 15 vjeçare. Nga viti 1972 deri në vitin 1984, regjisorja Keko ka realizuar 11 filma, shumica cilët kanë qenë filma për fëmijë. Ka qenë natyrisht regjisorja që ka trajtuar më së tepërmi këtë temë me shumë sukses. Filmat e kësaj, si Kur Xhirohej një film, Beni ecën vetë, Mimoza Lastica, e tjera tjera, kanë qenë filma që kanë pas një honë shumë të madhe, jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë saj. Megjithse jam bërë 12 vjet nga ndarja e jeta e zonjës Keko, ajo jehona e filmave të saj vazhdon të jetë edhe sot. Filmi që do shikojmë sonte, Kur Xhirohej një film, është prurë në një version të ri, në version high definition, dhe është hera parë që shfaqet në Kosovë, më parë është shfaqur në Izrael, dhe para një muaj është shfaqur në Cinematekën e Kopenhagenit, dhe sonte për shfaqet tu, është një version i ri përpunuar në variantin HD. Pa dyshim, Gjenfise Keko ka lënë gjurmë, jo thjesht në kinematografi, por edhe në të gjithë ato artistë të vegjël të asaj kohe, që ishin fëmijë dhe më vonë u bën artistë, në memorin e gjithë shikuesve të filmit shqiptar të atyre viteve dhe sot, është skalitur ai kujdesi, ajo mëmësia, do thonja, si regjisor ndaj aktorëve të ri që luajnë atko. Filmat e saj kanë një hon shumë madhe sot, dhe ato po shfaqen me sukses edhe në arenën ndërkombëtare, në festivale të ndryshme që organizohen sot. Atëherë, zoti Spahiu, një pyetje për ju. Çfarë mund të më thoni për vlerat artistike që regjisorja Keko ka pasur në atë kohë? Jemi një kombë me një fat të veçantë nga aspekti i diversitetit, të them, edhe kulturor, por edhe të atij kultivimi të fushave dhe profesioneve të lamive që një kohë të gjatë në këtë hapësirë kanë munguar nga gjinia femërore. Gjenfisja, si e vetmja regjisore dhe ndër të parat që ka kontribuar edhe në konstituimin, të them, e kinostudios Shqipëria e Re në kohë, ka dhënë atë, të them, gjësinë dhe atë maksimumin edhe në fushën, të them, edhe të profesionalizmit në aspektin regjisorial, ku në mënyrë të denjë dhe të detajuar është qasur me të gjitha ato kërkesat që i kërkon një vepër filmike që realizohi në kohë në Shqipëri, në mënyrën, të themi, analoge me pelikulën e filmit. Kur e them këte pelikula e filmit, ka qenë një kohë shumë e vështirë në aspektin teknologjik që në kohë nuk na dukej, naturisht ishte një kuriozitet i madhë dhe afsi që dikush që e zotëronte atë, por duke parë tash këtë revolucionin digital, në duke se ka qenë një revolucion, të them kështu, shpirtëror dhe kulturor dhe profesional të qasësh në realizimin e një projekti filmik me ato metoda që koha na i mundësonte. Gjenfisja me shumë dashuri e ndjente atë pelikullën, se për të njohur edhe gjuhën e filmit, natyrisht do duhet të njihen edhe shumë çështje teknologjike. Në kohë Shqipëria ka disponuar me shumë, të them, të arritura të teknologjisë lindore, jo asaj bashkohore, të them, të asaj perëndimit
që rrishte pak më I arir them në fushën e kinematografisë, por me mund një dashuri dhe me një qasje të them të një shkolle të dy fish kur e them atë, së pari shkollën në aspektin teknologjik dhe shkollën në aspektin të një dashurie ndaj një profesioni, ka dhënë kontributin madhor. E them madhor nga se të gjitha ato vepra sot janë një vulë, një historie edhe kombëtare. Janë një vulë edhe një karakteri, të them të një qasje, të them që nuk ka ekzistuar në region. Filmat e prodhuar në kohë, sidomos këto për fëmijë, bën një hon të madhe edhe në atë ish Jugoslavi, ku ne ishim si komunitet, të them, shqiptarët në Kosovë, dhe aty e kemi, të them, ndjerë më afër më mëdheun, e kemi ndjerë më afër edhe Gjanfisen, e kemi ndjerë më afër edhe filmin shqiptar. Se këtu të na nuk ishte I zhvilluar, të them, në nivel të tillë, nga se na prodhëshim një film në dy vjetë, parafërsisht, në Shqipëri prodhoheshin 20 e më shumë filma në vit. Dhe kjo në një mënyrë na shtynte ne tash të mendojmë si është e mundur që në një shtet socialist, në një shtet komunist, në një shtet ku thuhet që është diktaturë në flas në aspektin administrativ, të bëhen aq filma që ishte një pikpyetje e madhe në aq të themat informimin që ne e kishim në kohë. Por të gjitha ato të them një informata na I mbushte dhe na I thente në një mënyrë me reflektimin edhe me kontributin që ata e bën në zhvillimin e kinematografisë shqiptare dhe ato filma kur vishin dhe shfaqeshin këtu në Kosovë mund të them që ishte një demonstrat e madhe në kojza nga se një rend I pa fund bëhe për të parë një them projekcion filmi që ishte saktuar në ditë, një rend që duhet të vrapojsh sa më parë të zash vendin pozitën dhe sa më parë të jesh edhe tash pak të them kështu kontrabandist në një mënyrë që të futesh ose para rendit ose dikujt të japësh një shpërblim që të merr një biletë më tepër. Këto gjëra ishin shumë të bukura në kohë që sot nuk I kemi, por falë të them edhe asaj që jo që kishim mangësi filmi shqiptar nëse, kishim edhe qasje televizive drejt diku I shifshim, por ishte madhështia të shihet në ekran filmi, atje ku ndihet më së miri. Dhe pelikula dhe mënyra e gjuhës dhe trajtimi të filmit, sikur që e ka realizuar John Fise Keko, që na ka ofruar, e jepte atë mundësi, domethënë të fuqishme dhe natyrisht gjithaj opinion që e shiqonte mbetë me mresa, them, apo në thojza me gojë hapur për një realizim të jashtëzakonshëm që kam bërë. Unë jam shumë I nderuar që kam pasur momente të bukura me zonjën Gjanfise Keko, unë I thëshë zonja, e më thante të lutëm vetëm Gjani, edhe nga se në ndodhin ne në atë historitë them, të kinematografisë kosovare edhe të them, shqiptare, të bëjmë një mundësike dhe komunikimi më të parafër. Në vitin 1981, raportet ish Jugoslavi dhe Shqipëri u përmirësuan dhe u bën një farformë liberalizimit dhe me komunikimit falë të gjitha ty në shtytjeve të them të një mënyre të vëllazërimit që ne e shprehëm në të dy anët dhe dashurie të themi të fuqishme në atë kohë ndaj më mëdheut u hapën ventilet dhe filluam të afrohemi në atë kohë u bë edhe marveshja e parë mes ish Kosova filmit dhe kino studios Shqipëria Re. Por fat të keq, bas gjitha ti gëzimit të ma, bas gjitha ti kontakti që pata unë edhe kolegët e mi në kohë me ekipin apo personat që erdhen të bëjnë marveshin e tilë me drejtorin e ish kino studios Vangjush Zalumi, me Gjanfise Kekon si regjisore, artiste e ardhur në të them bashkulltim me drejtorin Krisanthi Kotmilo si montazheri dhe dramaturgu Rushdi Pulaha
I mbaruan të gjitha procedurat, u nënshkruan marrëveshjet, u publikuan, bëm një, them, me marrëveshje edhe gojore, që un në projektin e parë që do vjen në Shqipëri, të jem misafir, themi në Thojza, për të bërë mundësinë e realizimit të xhirimit të një filmi me zonjën Xhamfise. Zoti Ismailiu, tash si shihni ju këta filma, po mendoj nga kjo periudhë kohore? Natyrisht gjërat kanë ndryshuar dhe ky revolucioni digital na ka shpërlar trurin në dimensionet, të them, të krijimeve dhe këtij koncepti që e quajmë neve film dhe diversitet, thon kontribues në drejtime të ndryshme. Në drejtimin që ata e kanë realizuar në kohë, është e pamundur që të, them kështu, harrohet apo të mos kujtohet apo të mos vlerësohet. Se ata vlera jenë të vulosura, jenë historike, por njëkohësisht jenë edhe të pamundura që të mund të përsëriten. Unë jam shumë krenar që kam pasur rastin që t'i shoh në tërsi, të them, ato prodhime filmike që Kino Studio i ka prodhuar në kohë, dhe të jem afër me shumë autor që janë një numër mjaft i mirë, edhe autor të mrekullueshëm që kanë dhënë kontributin e tyre në këto vepra. Me shumë emocion dhe me shumë djesi i rikujtoj. Edhe sot e kësaj dite jem thellë i bindur që ata janë vlera historike për mua. Faleminderit. Faleminderit zoti Ismailiu. Zoti Mingjozi, një pyetje për ju. Çfarë ndikimi kanë pas ata filma në audiencën e atëhershme në Shqipëri? Do të them që këto filma ishin një risi e re në kinematografinë shqiptare. Ka pasur Kino Studio shqiptare dhe filma, sidomos për periudhën e luftës, por në periudhën e viteve 70-80 kishte një vakum, të cilën zonja Xhamfise Keko e mbuloi, e mbushi me shumë kualitet, me shumë cilësi, dhe duke sjell aty dhe temat e ditës. Për shembull, te filmi që do shikojmë, ku përgjigjohet një film, ka një fabul shumë interesante për sa i përket familjes, ose te filmi Beni Ecim Vet, ka domosdoshmë se si fëmijët i përjetojnë për shembull vajtjen në fshat, që ishte një diçka domosdoshmë e pazakontë për fëmijët e qytetit. Domthon ajo prezantoi te publiku temat shumë interesante që ishin pjesë e shoqërisë, pjesë e ditës. Por me sa di unë, zoti Mingjozi ende është një kanal që shfaq filma edhe sot. Jepen këto filma, dhe ajo që është shumë interesante është që ka një vazhdimësi shfaqjen e këtyre filmave, të cilët kanë një audiencë jo vetëm për të vegjlit, por edhe për të rriturit përpara, për prindrit, për të parë psikologjinë etj. Me radhë. Dhe në këtë ditë të 90-vjetorit lindjes ne përkujtojmë një personalitet të jashtëzakonshëm të vlerave tona kombëtare, siç e tha profesor Spaiu, një shtyll shumë me themele shumë të forta për të kaluarën, për sotmen dhe për të ardhmen, për të treguar vlerat e kësaj artiste kaq të madhe, e cila ka një kontribut të jashtëzakonshëm. Në një harë kohor prej 14 vitesh, kjo arrit të prodhoj 11 filma, është një diçka e jashtëzakonshme. Për posa saj, ka qenë pastaj, ka shkruar edhe tekste filmash, ka kaluar në të gjitha këto autore filmash, duhen ka qenë lidhur shumë me kinematografin. Dhe një kuriozitet fundit, aktorët atyre viteve fëmijë të vegjël, sot takohen dhe kujtojnë regjizorën e tyre, mamanë e tyre, sepse ai ishte edhe si prind. Në kuptimi që ti fuste te bota film është shumë e vështirë. Fëmijët janë artistë shumë mëdhej, por shumë e vështirë për t'i bërë bashkë për të luajtur një film. Por ajo kishte atë magjin e bashkimit të gjithë tyre për t'i dhënë dhe role specifike dhe për të dalë një film shumë jetësor. Filmat e Xhamfise Kekos apo Xhanos, si i themi ne anë në Shqipëri, në popull, kam pasur një jehon edhe kanë qenë shumë prekshëm për çdo familje shqiptare. Prandaj kjo ditë është shumë e shënuar për familjen e saj, por edhe për gjithë kineastët, për gjithë trupën kinematografike të Shqipërisë. Atëherë zotri, nëse nuk keni diçka tjetër të shtoni, po i lëm rrugën filmit. Faleminderit.